Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Mbani këmbët në këtë përbërje për gjysmë ore dhe largoni çdo infeksion dhe kallo. Pas një dite të lodhshme, çlodhja e trupit dhe muskujve janë thelbësor për një gjumë të qetë dhe të rehatshëm. Por disa metoda natyrale të cilat mund t'i shndërrojmë edhe në zakone të mira, të cilat na ndihmojnë të ndihemi mirë dhe të çlodhur në fund të ditës. Këtu do t'ju sjellim një mënyrë shumë të thjeshtë të përdorimit të ujit të ngrohtë me sodë buke për çlodhjen e trupit dhe muskujve para se të flini. Futja e këmbëve në ujë të ngrohtë me sodë buke. Mjafton të shtoni në një legen me ujë shumë të ngrohtë 3 lugë çaj me sodë buke. Ti përzieni mirë dhe të mbani këmbët aty për gjysmë ore. Do të shikoni se si dal nga dal do të ndjeni çlodhjen e të gjithë muskujve dhe ngrohjen e gjithë trupit. Në fund të ditës lodhja bëhet më e madhe dhe trupit dhe përqëndrohet të këmbëve. Futja e këmbëve në ujë të ngrohtë me sodë do të çlodhë tërësisht këmbë dhe njëkohësisht do të largojë kontraktimin e muskujve, si edhe lodhjen gjatë lëvizjeve që keni gjatë ditës. Gjithashtu, ujë me sodë ndihmon edhe në pastrimin e këmbëve, largon infeksionet apo mykun që zakonisht prek këmbët ndërsa ndihmon lëkurën tuaj të jetë butë dhe e lëmuar. Ujë me sodë edhe për trupin. Në fakt, ujë ngrohtë me sodë rekomandohet edhe për gjithë trupin. Mjafton të shtoni në vaskën tuaj 3 lugë gjelle me sodë buke. Ta përzini dhe më pas futuni aty për të bërë banjë. Kjo mënyrë do t'ju ndihmoj, jo vetëm të çlodheni tërësisht, por do të hap porët e lëkurës duke promovuar edhe më shumë largimin e toksinave përmes djersitjes. Ujë me sodë do të zbusë lëkurën e trupit duke larguar pa pastërtitë që gjenden në porët e saj. Ujë me sodë është shumë efikas edhe në parandalimin dhe largimin e problemeve me lëkurën, si që janë për shëmbull, ekzemat apo irritimet e lëkurës. Pastroni këmbët nga infeksionet e ndryshme dhe kallot me këtë përbërje. Kallot janë pjesë të trasha të forta të lëkurës të vdekur me ngjyrë gri në të verdhë. Shkaqet e kallove mund të jenë të ndryshme duke filluar nga thatësia e lëkurës, këpucët e papërshtatshme dhe përdorimi i tyre, pa çorape si dhe infeksionet e ndryshme të lëkurës. Në qoftë se i keni provuar të gjitha, por sërish nuk keni arritur rezultatin e duhur, ne ju sugjerojmë të provoni këtë kur natyrale. Përbërësit janë 4 aspirina, lëngu i një kokre limoni, një lugë gjele ujë, një lugë gjele uthullmolle. Shtypini aspirina deri sa të bëhen pluhur. Shtoni në një enë të pastër dhe më pas, shtoni lëngun e limonit, ujin dhe uthullën e mollës. Përzieni së bashku deri sa të formohet një masë homogjene. Lyeni këmbët me masën e krijuar dhe më pas, vishni një palë çorape pa mbuku. Aspirina duhet të veprojnë për 20 deri në 30 minuta dhe më pas, shpëlajni këmbët me ujë të vakët. Aspirinat stimulojnë qarkullimin e gjakut, reduktojnë dhimbje dhe inflamacionin. Provoni këtë metodë natyrale 2 herë në javë. Rezultate do të kalojnë pritshmëritë tuaja. Futeni këmbët 1 herë në javë në ujë dhe uthull. Ja çfarë ndodh me trupin tuaj. Uthulla është një element i cili mund të gjendet kudo, kur është fjala për këmbët dhe është treguar se uthulla ndihmon për të gjetur zgjidhjen e problemeve si aromat e pakëndshme, këmba e atletit dhe shumë më tepër se kaq. Vetitë acidit të uthullës ndihmojnë për të zbutur lëkurën
e tha të këmbëve, duke zgjidhur kështu problemin e këmbëve të plasaritura. Uthulla ofron shumë përfitime të mrekullueshme, thjesht duke e përdorur atë një herë në javë në këmbë. Donë se era e saj nuk mund të tërheqë shumë, atëherë duhet të keni parasysh që ajo me të vërtet funksionon dhe dëshmi të shumë njerëzve e konfirmojnë këtë. Vetëm mos harroni se ky produkt do t'ju ndihmoj të eliminoni baktere dhe mikrobet që gjenden me bollok në këmbët tuaja. Uthulla, ashtu si shumë njerëz e din, mund të përdoret për të luftuar problemet e frymëmarrjes, të tretjes dhe madje edhe të humbjes së peshës. Ndërmjet përdorimeve të tjera të uthullës së mollës mund të kujtojmë disa. Na ndihmojnë të luftojmë zbokthin, lehtëson dhimbjen e fytit, eliminon erërat e këqija, të shtëpis ton dhe zvogëlon erën e keqe të këpucëve. Por ne do të flasim për një dush këmbësh me uthull molle. Sigurisht që tashmë keni dëgjuar për këtë teknik dhe për përparësitë që ajo sjell. Varësisht se si e përdorim atë, rezultatet mund të jenë të mrekullueshme. Dushi i këmbëve me uthull molle duhet të bëhet me ujë të ngrohtë dhe gjëja më e mirë është që nëse ne preferojmë, ne mund të shtojmë erza ose madje edhe kripra aromatike, dhe rezultatet janë të mrekullueshme. Ju do të vini re se si këmbët tuaja bëhen më të buta, ditë pas dite të qara të zhduken dhe largohet dhe aroma e pakëndshme tipike e këmbëve. Ngroheni ujin deri 15 deri në 18 gradë, vendoseni këtë ujë në një enë dhe zhyteni këmbët tuaja, duke shtuar një gotë uthull molle. Nëse preferoni, ju mund të shtoni disa pika vaj esenciali vandoje për të përmirësuar erën dhe për të stimuluar gjumin. Lërini këmbët të zhytura për 15 minuta. Ju nuk do të zhgënjeheni. Kallot janë shtresa të trasha të lëkurës që shkaktohen nga fërkimet dhe shpesh ato mund të jenë të dhimbshme. Këtu do t'ju tregojmë disa trajtime për zhdukjen e kallove në mënyrë natyrale. Thërmoni disa aspirina. Medikamenti thjesht i aspirinës mund të ndihmoj për të hequr qafe kallot tuaja. Thërmoni rreth 5 ose 6 tableta aspirinash dhe përzdjeni pluhurin me lëng limoni dhe ujë. Bëni një pas që mund të vendoset në kallo. Mbështilleni atë me pas me një peshqirë të ngrohtë dhe mbulojeni me një qeste plastike. Pas rreth 10 minutash gërvishteni kallot me një gurë. Nëse jeni diabetik ose keni alergji ndaj aspirinave, mos e përdorni këtë metodë. Përdorni një pastë me sodë buke. Shtimi i sodës së bukës në vask për këmbët tuaja mund të ndihmojë në shërimin e kallove. Mund të përzdjeni sodën e bukës me ujë derisa të bëhet një pastë dhe t'i vendosni këmbët tuaja në të derisa të shërohen. Zhyteni këmbët në çaj. Çaji është i mirë, i ngrohtë dhe na shoqëron gjithnjë në ditët e ftohta të dimrit, por gjithashtu mund të na shërbejë për lëkurën. Kur i lani këmbët tuaja në vask, mund të përzdjeni pak çaj kamomili me pak vaj të pemës të çaj dhe kjo do të ndihmoj lëkurën tuaj. Përdorni aloe vera. Ju mund të përdorni një flet aloe ose gjel të pastër të aloe verës. Aplikoni gjelin e bimës në kallo dhe mbulojni me një fash. Kalloja duhet të jetë mjaft e butë dhe më pas për të hequr. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajini këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.